Zëvendës Kryeministri Maqedonis Musa Gjaferi këmgullë se Ministrat e Bashkimit Demokratik për Integrim nuk janë kukula në qeverin e Kryeministrit Nikola Gruevski. Si pas Gjaferit, ata politikanë të opozites dhe përfajsuesë së qoqërisë civile që thonë se Ministrat Shqiptar janë vetëm dekor në ekzekutivin Maqedonas, janë të marginalizuar dhe flasin nga gjelozia nuk është e drejtë të thuaj se elektorati shqiptar që nga i verber dhe në vazhjimësi po e zjedh një subjekt politik që është vetëm dekor në qeverin e Maqedonisë, thot Gjaferi. A i mëtej shton se pozita e shqiptarve në Macedoni ka ndryshuar pozitivisht me marveshjen e ohrit, ndonë se pranon se ka rezistent të plot nga anaj palës Maqedonase për implementimin e plot saj. Numri 2 i qeverisë së Maqedonisë, i ngarkuar me implementimin e marrëveshjes së Ohrit, thosë se kjo marrëveshje nuk i kënaq kërkesat e shqiptarëve. Gjaferi pranon se projekti Shkupi 2014 është provokim për shqiptarët, mirë po si sot ai provokim edhe më i madh është për greqin. Realisht me arritjen e marrëveshjes së Ohrit ka ndryshuar pozita e shqiptarëve në Maqedoni, së paku në aspektin kushtetues dhe juridik, ku janë krijuar kushtet që të kenë mundësi të përfshihen në institucione shtetërore. Pajtojmë se kjo marveshje është kompromis, nuk është ajo që do t'i kënash të kërkesat e shqiptare, për është një bazë mirë për gjeneratat e arshme që mund të demokratizojnë shqoqërinë dhe të marin përgjesi për jetën shqoqërore politike, tha Gjaferi.